14 studentë ekselencës punsojnë te Ministria e Financave, Rama, jo më tepsi. Ashtu si që ka lajmëruar prej kohësh pas protestës së studentëve, kryeministri Edi Rama informon lidhur me punësimet e të rinjve ekselent. Ditën e sotme i ka bërë me dije se janë punësuar 14 të rinj në Ministrinë e Financave. Teksa poston një fotografi të ministres Anila Denaj me studentët e ekselencës, ai nuk haron të ironizoj, duke thënë se deri para pak kohësh këto vende i ndante tepsia. Ekselencët e sapo punësuar në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë, ndërkohë që plot të tjerë janë punësuar në tatime dhe dogana. Plot 165 vajza dhe djem në total që kanë marrë vendet e lira, të cilat deri dje i ndante tepsia. Me studentët shkruan Rama.